Më lejoni t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Këto teza, një pjesë, i kam dëgjuar edhe nga Zoti Basha. Mund t'jetë ai një kontributor në këtë lëvizje, në këtë rrymë që më pas mund t'jetë një parti politike, dhe unë duhet apo është një divorc, po e quaj. Dhe unë duhet jemi drejtë për drejtë me ju. I pak thyshëm me të. Duhet jemi drejtë për drejtë me ju, nuk kam asnjë lloj doreze për të thënë, i kam thënë në fakt. Po ndoshta në atë momentet e para, momentin kur gjyqi i famshëm mori volën dhe i dha në dorë Sali Berishës, ja kam kërkuar dhe publikisht kujdo, jo vetëm Zotit Basha. Ne kemi bërë një betejë trivjeçare. Ne kemi bërë këtë betejë që Partia Demokratike të mos vinde në duart e vjetra private të një individi, prandaj u bë dhe sfida, po betejë. Betejë që pati edhe për plasje fizike në janar. Akoma më rënd, në ka skena më të shëmtuara, skena më të shëmtuara që ka ndodhur në partia në 8 janarit, dhe aktori kryesor ka qenë vetëm Sali Berisha. U fillua kjo në 9 shtator, një pjesë jona, dhe Zoti Basha, pse jo, mori atë akt, tashmë në mënyrë të pa drejtë, me vendim gjykate, u morë dhe u çuar në duart e Zotit Berishën.